Djerë, thorës 15 në fshatin Odritët e Tovës, pjesëtarët e policisë kanë arrestuar 32 vjeçarin E.A. nga i njëjti fshat i cili ka qenë i dënuar me burg për veprën penale vjedhje rënd. Pas arrestimit të kryer me urdhër të gjykatës, i arrestuari E.A. është dërguar dhe dorëzuar në burgun e Idrizovës për vuajtjen e dënimit. Djerë thorës 17:30 minuta në rrugën magistrale Gorsivar Kërçov në afërsi të kryqit të Zdunjes, pjesëtarët e policisë kanë privuar nga liria 26 vjeçarin M.D. nga Shkupi, 23 vjeçaren A.S. nga Pehçeva dhe një vajzë 17 vjeçare nga Shkupi, për arsye se gjatë kontrollit të kryer ndaj tyre dhe veturës së tyre Hyundai me targa të Shkupit me të cilën kanë udhëtuar, janë gjetur tableta me shumë gjasa ekstaz. Dy femrat janë mbajtur në stacionin policor Gostivar për zbardhjen dhe dokumentimin e rastit, ndërsa personi M.D., i cili gjatë kontrollit ka gëlltitur nga tabletat, është dërguar në spitalin e përgjithshëm Ferit Murat për t'i ofruar ndihmë mjekësore. Sot rreth orës 6, pjesëtarët e policisë së Gostivarit e kanë arrestuar 31 vjeçarin M.I. nga Çegrani i Gostivarit, i cili në rrugën Borçe Jovanovski në Gostivar, në gjendje të alkoolizuar, ka treguar sjellje agresive dhe i ka fyer dhe poshtruar pjesëtarët e policisë. Pas zbardhjes dhe dokumentimit të plotë të rastit kundër personit M.I., do të përgatitet parashtres adekuate. Mbrëm në ora 20:30 minuta, 36 vjeçari R.S. nga Gostivari në sektorin për punë të brendshme të Tovë ka denoncuar se gjysmë ore më herët me banesën e tij në rrugën Major Çede Filipovski në Gostivar ka qenë sulmuar fizikisht nga 32 vjeçari A.S. gjithashtu nga Gostivari. Pas arrestimit, personi A.S. është mbajtur në stacionin policor në Gostivar dhe kundër tij do të pasoj parashtres adekuate. Gjenë orën 10 në sektorin për punë të brendshme të Tovë është denoncuar se në një vikend shtëpi në Mavrov, ku ka qëndruar dy bashkëshort nga Shkupi, të moshës 25 dhe 34 vjeç, ka ndodhur një përleshje fizike në mes tyre, e kanë dëmtuar pjesën e brendshme të objektit, kurse kanë pasur edhe më shumë lëndime trupore. Dy persona në fjalë janë privuar nga liria dhe janë mbajtur në njësinë policore Mavrov për zbardhjen dhe dokumentimin e plotë të rastit. Djerë thorë 17:50 minuta në udhkryqin e rrugëve 101 dhe JNA në Gostivar ka ndodhur një aksident trafiku, në të cilën kanë marrë pjesë dy vetura me targa këtë Gostivarit, vetura Hyundai Stanfe të cilën e ka drejtuar 25 vjeçari AA nga Gostivari dhe vetura Renault Trafic të cilën e ka drejtuar 39 vjeçari HS nga Reçani Gostivarit. Në këtë aksident, vozitësi i veturës Renault ka pasur lëndime të rënda trupore, kurse katër bashkëudhëtarët nga të dy vetura të moshës 13, 39, 44 dhe 61 vjeç kanë pasur lëndime trupore. Të gjithë të lënduarit janë dërguar në spitalin e Gostivarit për t'ju ofruar ndihmë mjekësore. Në vendin e aksidentit, inspektimin e ka kryer ekipi nga Departamenti për punë të brendshme Gostivar.